Tradita duket se gjithnjë e më shumë po shkojnë drejt të zhdukjes, por ka ende njerëz të apasionuar që lobojnë fort për përçimin e tyre. Në ditën kombëtare të artizanatit në Muzeun Etnografik të Elbasanit kanë ngritur stendat që synojnë promovimin dhe përçimin e traditës së bukur shqiptare. Do të lidhemi tani me Bruna Kurçukun për të mësuar më shumë, e cila do të na përcjell atmosferën. Përshëndetje Bruna, si duket atmosfera atje? Ju përshëndes në fakt me këtë atmosferë të bukur që sigurisht të gjithëve na pëlqen, por siç e thate edhe ju, gjithnjë më shumë traditat shqiptare po shkojnë drejt zhdukjes, sidomos ato që kanë të bëjnë me artizanatin, me punët e dorës. Gjithnjë më pak të ri ndjekin traditat e gjysheve apo stërgjysheve të tyre. Ndërkohë Bashkia e Elbasanit ka menduar që në ditën kombëtare të artizanatit të hap këto tenda pranë Muzeut Etnografik të Elbasanit për të reklamuar, promovuar dhe përçuar më tej këto tradita. Janë vërtet të pak të artizanët e mbetur në Shqipëri, por ata që janë, janë aq të apasionuar sa vullnetarisht janë shprehur të gatshëm për të mësuar të rinjve, nxënësve të shkollave tradita tona të bukura. Në fakt Muzeu Etnografik i Elbasanit prej kohësh tashmë zhvillon kurse të tilla me artizanët dhe nxënësit, kurse siç janë të qendistarisë, mësimin e tezjaut, mësimin e punimit të kostumeve popullore e tjerë me synimin e vetëm për përçimin e këtyre traditave. Turoj Bruna, tash është atmosferë juve dhe gjithë Elbasanit aty pranë.